Chelsea te zemrave. Çdo derë ka një qelës. Qelësi për t'i hapur zemrat e njerëzve është njohja e personaliteteve të tyre, zgjidhja problemeve të tyre, pajtimi midis tyre, përfitimi prej të mirave të tyre dhe ruajtja nga të këqijat e tyre. Ti mund të bëhesh ekspert në të gjitha këto shkatësi nëse i njeh personalitetet e tyre. Të supozojmë se ka ndodhur një fjalosje në mes të babait dhe birit, për shkak të cilit babai e ka urdhëruar birin të dalë nga shtëpia. Birit për shkak të cilit babai e ka urdhëruar birin të dalë nga shtëpia. Biri pastaj u përpoq të kthehej, por babai refuzonte me këmbgulje. Ti pastaj u përfshive në këtë çështje me qëllim të pajtimit të tyre dhe për t'ia kujtuar babait tekstet fetare që kanë të bëjnë me këtë çështje dhe për ta paralajmëruar për rreziqet e prishjes dhe lidhjeve farefisnore. Megjithatë, ai nuk e pranon këshillën tënde, kështu ti vendos ta përdorësh një çasje tjetër. Ti e di se ai nga natyra është i ndjeshëm dhe për rrjedhim ti shkon dhe i thua: "A s'ke mëshirë për birin tënd?" Ai flen në dysheme pa kul mbi kokë. Ti ha dhe pi derisa ai rri i urritur dhe i jetur. A nuk mendon për të sa herë që të vendosësh kafshatën e bukës në gojë? A nuk mendon se ati i duhet të qëndroj në nxehtësinë e diellit? A nuk të kujtohet kur ai ishte i vogël dhe ti e puthje dhe e përqafoje? A nuk mendon për një çast se ai ndoshta jeton me lëmosh derisa babai i tij ende është gjallë? Ti do ta vëresh se babai nuk do të preket nga këto fjalë dhe do të jetë më afër pajtimit. Nëse ky print është kopratë, ti mund t'i thuash: "Ke kujdes dhe mos u ngatro me probleme tjera. Kthej birin tënd kështu që ta kesh nën mbikëqyrje. Kur si dihet, ai ndoshta vjedh ose e lëndon dikë për shkak të cilës gjykata mund t'i gjobis. Tek e fundit ti e babai i tij, kështu ke kujdes." Nëse flet me djalin dhe ai e do pasurinë, ti mund t'i thuash: "Ti ke nevojë për baban tënd, ti ke për t'u martuar. Kush do ta paguajë mehrin? Nëse vetura të prishet, kush do të paguajë për rregullimin e saj? Nëse se murësh, kush do t'i paguajë faturat e kurrimit?" Vëllezrit tuaj padyshim se po shfrytëzojnë situatën, me që ata po i marrin paratë dhe dhuratat derisa ti mbetet pasgjë. Sigurisht se ti mund ta ndryshosh gjendjen duke e puthur ballin e babait tënd dhe duke i kërkuar falje. Ngjajshëm, nëse thirresh për të pajtuar një çift bashkëshortor, ti mund të veprosh njësoj dhe t'i hapësh zemrat e tyre ndaj njëri tjetrit, duke përdorur shkatësi të përshtatshme. Ngjajshëm, nëse do të dëshironi ta merrnit një pushim në punë dhe e dini se bosi juaj nuk i jep shumë konsiderat faktoreve emocionale ose shoqërore dhe brenga vetme e tij është puna, ti mund t'i thuash atij: "Kam nevojë për një pushim 3 ditor me qëllim që të përfitoj pak energji dhe vullnet. Ndiej se mbikarkesa në punë ka rezultuar në jo efikasitetin tim. Të lutem, më lejo ta pushoj kokën për 3 ditë, kështu që të kthehem energjik në punë." Nëse ai është një person që ka konsiderat për faktorët shoqëror dhe i kushton rëndësi çështjeve të familjes, ti mund t'i thuash: "Kam nevojë për një pushim që ta vizitoj baban ose fëmijët. Jam mallëngjyer për ta, me që nuk i kam parë që një kohë të gjatë. Përsosi këtë shkatësi dhe shumë shpejt do t'i dëgjosh njerëzit duke thënë: S'kemi parë njerëj më të shkath në mbushjen e mendjeve të njerëzve sesa ky." Rezultati: çdo njeri ka një qelës në zemrën e ti dhe njohja e personaliteteve të ti të ndihmon ta identifikosh qelësin e duhur për ta hapur zemrën e ti.